Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun e lartësuam, salavatet ja dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wassalam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që kanë pasur dhe vazhdojnë ta pasojnë me mirësi deri në ringjallje. Një nga mënyrat më të mira që njeriu ta largoj veten nga përgojimi dhe marrja me të tjerët është që të merret me veten e tij. Ti përkushtohet vetes tij, ti përkushtohet familjes tij. Duke i përmisu ato mangësi cilat i ka në vetën e ti dhe në familjen e ti. Kur ne veprojmë kështu, atër do të përmisojmë vetën ton dhe do të përmisojmë gjendjen e familjes ton. Dhe nuk do të kemi kohë që ne të merremi me mangësitë të tjerve dhe t'i përgojojmë të tjerët. Nga se cilin pej neve ka mangësit shumë të cilat kanë nevoj për t'u përmisuar. Dhe se cili pej neve nëse angazhohet maksimum me i përmisu këto mangësi, atëherë do të përmisohet gjendja e ti dhe do të largohet nga përgojimi dhe marrja me të tjerët me mangësitë e tyre. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na i ka vërtetuar me shpallje se secili nga ne është gjynaçar dhe mëkatar, por më i miri prej neve është ai i cili kthehet dhe pendohet tek Zoti dhe përmison veten e ti. Dhe kështu duhet jetë besimtari, që të merret me veten dhe familjen e tij dhe mos merret me mangësi dhe përgojimin e të tjerëve për ato mangësi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam po ashtu ka thonë: "Është për të çuditur me ata që shën një njollë të vogël në syrin e vllaut të tij, ndërsa nuk e shën një copë sa lëvorja e trungut të hurmës në syrin e tij." Që do të thotë se mangësitë e tona munden me qenë shumë më të mëdha se sa mangësitë e atij që ne e përgojojmë. Dhe nuk merremi me mangësitë tona, por merremi me mangësitë e të tjerëve. Gjë e cila nuk do të jetë. Se cili nga ne nëse merret me mangësitë e tij, atëherë do të përmisohemi ne, do të përmisohen familjet tona dhe kështu do të përmisohet shoqëria jonë dhe ne dhe të tjerët do të largohemi nga përgojimi, një vepër shumë e shëmtuar, cilën Allahu xhalla xhelaluhu e urren dhe se pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka urrejtur shumë. Dhe kështu kanë qenë shokët e ti dhe gjitha ta që kanë pasu me mirësi deri në kohën tonë. Për këta, një nga mënyrat më të mira për të larguar nga përgojimi është që të merremi me vetët tona. Dhe në momentin që ne angazhohemi me vetët tona, nuk do të kemë kohë për të tjerët për t'i përgojuar për mangësitë cilat i kanë. E lusim Allahun që të na ban neve dhe juve prej tyre.